الركن الرابع من أركان الإيمان الإيمان بالأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. Shtylla e katërt prej shtyllave të besimit është besimi në profetët dhe të dërguarit e Allahut. Nu'min bi annahum 'abid la ya'budun wa rusul la yakdhabun 'alayhim as-salatu was-salam. Ne pikë pari besojmë se ata janë rob ose skllavë të Allahut që nuk adhurojnë dhe janë të dërguar që nuk përgjigjen. Wa anna Allah arsalahum. Dhe që Allahu i ka dërguar ata. Wa awha ilayhim. Dhe i ka shpall atyre. Wa ayyadahum bil ayat. Dhe i ka ndihmuar me argumente. Wa annahum addu kull ma tamanahum Allah subhanahu wa ta'ala alayh. Dhe që ata e kanë realizuar gjithë atë që Allahu ja ka lënë përsipër prej porosisë dhe amanetit. Wa nasahu al-umma akmal nusah kana min al-anbiya' ur-rusul alayhim as-salatu was-salam. Njerëzit që kanë këshilluar më së miri dhe më së bukuri ja kanë ndihmuar njerëzit تميرن كان تين بروفيت وبلغوا كل ما امرهم الله سبحانه وتعالى بتبليغ لم يكتموا شيئا كان كمتوان جهات الله يا كان اوردوا تا كمتوين نو كان لن ازمون وقاموا بجميع انواع الجهاد ذي كان بر جهات الله يا تبربيك نؤمن بجميع الانبياء والرسل عليهم الصلاه والسلام يبسويم جهات بروفيت ذا تدرغواريت بابرداليم وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من اسمائهم dhe besojmë gjithashtu ato emra që Allah na ka informuar lidhur me to. Wa sifatihim. Dhe cilësitë e tyre. Wal ayat allati aidum Allah subhanahu wa ta'ala biha. Dhe argumentet me të cilat Allah i ka ndihmuar ata. Wal akhbar allati ja'at anhum. Dhe lajmet që kanë ardhur prej tyre. Wa anna awwal al anbiya Adam alayhi as-salatu was-salam. Dhe se profeti i parë është Ademi alayhis salam. Wa khatam al wa awwal ar-rusul Nuh alayhi as-salatu was-salam. Kurse i dërguari i parë është Nuhi alayhis salam. Wa khatam al anbiya wa rusul Muhammad alayhi as-salatu was-salam. Kul man idda'a an-nubuwwa aw ar-risala ba'da mawti alayhi as-salatu was-salam fa huwa wallahi kadhib wa kafir kufran akbar wallahu a'lam. Edhe besojmë që mula e profetëve është Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Kushdo që pretendon pas tij që është profet, ne dëshmojmë pa kurfarë dyshime me betim të fuqishëm që ai është gënjeshtar dhe është pabesimtar i dalur prej fesë. Dhe Allahu e din më së miri.